Mirë se Vizion Plus, mirë mbrëma të gjithëve, mirë se vini në Vizionin e Pasdites, në takimin përmbylljes të javës, ku në pjesë të parë sot do të ndalemi tek një formë e artit e cila është trashëguar prej brezash tashmë, por me sa duket sa vjen edhe haset më pak. Bëhet fjalë për bejten apo bejta, siç thuhet në zonën e Veriut, e cila është një formë e artit, siç thash, parodi, e cila duhet të krijohet me vargje që rimojnë, por nga ana tjetër, përveç notave të humorit, duhet të kenë edhe kuptim. Është e vështirë për të realizuar, e megjithatë ka grupe të cilat jo vetëm krijojnë spektakle, por edhe kompeticione. Një prej grupeve ne do ta kemi sot në pjesën e parë për të ndalur pikërisht te kjo formë e artit e cila duket se edhe nga të rinjtë është pak e vështirë për të mësuar. Pjesa e dytë do të jetë me një zonjë e cila është e veçantë në Shqipëri. Ajo është fizioterapistja e vetme në fushën e Blerë. Bëhet fjalë për Alma Anxhon, është e vetmja në Shqipëri dhe e dyta në Europë. Ajo në fakt karrierën në fushën e Blerë e ka nisur fillimisht si atlete për të paktën 10 vite, por më pas për të qenë edhe fizioterapiste. Pjesa e fundit do të jetë me skenat e këngëmoj, mbrëmja kaluar ka qenë Ervis Beharit, kështu që ne do të sjellim disa momente pikante pikërisht në prapasken. Siç e thash, pjesa e parë dedikohet bejtes, kësaj forme të artit, parodisë e cila me notat e humorit arrin që të bëj për vete shqiptare sa herë që e dëgjojmë, kështu që unë menjëherë dua që t'ju prezantoj ata të cilët na janë bashkuar sot në Vizionin e Pasdites për na treguar se sa e vështirë është apo e lehtë nga ana tjetër për ta që të bëjnë këtë formë arti. Më është bashkuar sot Bujar Zurali, drejtues i grupit të bejtave dhe regjisor i spektakleve për të paktën 20 vite. Mirë se vjen, është kënaqësi. Mirë se gjeta. Po ashtu edhe Tonin Pervjela, i cili është bejta xhi dhe fitues i kupës, kampion për vitin 2022 në qytetin e Shkodrës. Bejta xhi thuhet, apo bejta. Patjetër, faleminderit. Bejta xhi, jemi korrekt. Mirë se vjen. Xhelal Halili është producent i sofres dhe i bejtes shkodrane që tani janë bashkuar me sa duket apo jo. Sofres shkodrane, bejtes shkodrane. Bejta shkodrane, është bërë një tashmë. Mirë se vini, është kënaqësi t'ju kem në Vizionin e Pasdites, sidomos për këtë unë quaj formë arti, sepse është e vështirë që të mbahet për kaq vitet. Ne tham të paktën 20 vite, po na tregoni pak ju se si ka nisur bejta dikur, të paktën historia që ju dini. Patjetër. Në këtë pasdite në Vision Plus, sot i ftuam është bejta xhia, gjun humor, por si blinç fus, 20 gazi dhe alegria. Bejta është për si melhemi, e këtë gja të tanë e dini. Ky është mendimi jemi, nuk e di që mendim ka Tonini. E nisëm me bejte. Patjetër. Fantastike. Tonin. Bejta e marë si lodër, unë prej qefit pa marë turr, ka jetu dhe jetën shkodër, për tonë jetën nuk deskur. Tani, këto janë një provizime të momentit, kështu është bejta. Apo jo? Në qast. Në qast. Ju falenderoj shumë që e nisëm kështu, ndoshta është dhe një rikujtim për të gjithë publikun që ndoshta e ka harruar disi bejten, se si formuaj dikur, po të paktën para 20 vitesh ka qenë një formë parodie mjaft e praktikuar, apo jo? Po, të ashe një gjenes të shkurtër, të kësa gjenie artistike për mendimin tim është lideri i humorit në Shkodër, ndoshta edhe në Shqipëri. Dhe kjo ka fillu në shekun e 18 nga mollaj se ndëvraqi dhe i mali Hasan Zyko Kameri, të cilin në infrasi e qunte poeti mëj mall i satirës dhe i humorit Shqipni. Në vitin 1818, filloj bejta nga mollaj se ndëvraqi. 7 vjetë me vonë, nga Tuk Vasija, filloj loja qitepret. I 1850, ose i faturës që quet baba i bejtës shkodrane, e futi në përgjimet familjarë, në dasma e tjerë. Dhe 1861 u fut në karnevalet e Shkodrës. Dhe mas viteve 36, i mali Pjetërzini dhe i mali Gjeshovasia, e futi në paradisë, si që thatë ju, që janë paradisat e parë në Shqipëni, që me shumë respekt, paradisët e Vlorës, që janë shumë të mirë, i kanë quajtë të dy profesorët tonë. Tashti, gjatë gjithë saj periudhe, bejta eci, se i thënë 207 vjetë. Pati nga një tjetër zbritje dhe pati i moment që ajo kaloi në vegetacion të plot, u ndërpre, për shkak të ndryshimit të sistemit dhe u kriju ideja se tashi bejta humbi. Dhe thoshi njerëzit, pse lodhesh Bujar me këtë punë, i ka i koha, është anakronike, nuk bën më, mirë pa të thush, i ka i koha bejtës, që është thelbi i humorit, i të qeshurit, i humorit, i thoshi njerëzit, mas qeshin më.
kur njerëzit qyse kanë fillu shoqërinë civile, miliona vjet, e kanë nisë me bejt. Kanë nisë me qeshën. Dhe Shkodër konkretisht, para 2000 vjeç, një kronist romak, thonë të kështu, jam mahnit në qytetin Shkodër, ku aty të gjithë qeshnin, të gjithë bënin humor. Dhe ajo që më bëri përshtypje më shumë, thot ai, ishin se edhe gratë bëjnë humor. Kjo të arsikimi, kohar deri në ditë të sotme, që ne njemi të privilegjum shumë, që jemi në kry të menaxhimit, si që më të them, të kësaj gjini artistike, shumë popullore, e gjithanshme, dhe ajo nuk jem kofi. Tani që Shkodra njihet në fakt për humorin, dihet. Pa. Por e veçantia e bejte, zoti Halili, ndoshta mund na tregoj pak se ka vendosur që sofrën Shkodrane në tërsi ta bëj bashkë me bejten, ndoshta edhe si një formë për të mos e humbur si traditë. Atëherë bejta si gjini e humorit, është futeshi më në sofrën Shkodrane. Ka 4 vite që bashkëpunojmë sofrën Shkodrane me bejten Shkodrane. Që do thotë, duke qenë se është gjini e humorit, ka është me vend që tjetë pjesë e sofrës Shkodrane dhe shumë aktivitete të tjera dhe spektakle që ne organizojmë në Shkodër. Pra, bejta është plus shikarrimin, është çështet, pra. Nuk ka gjatë shkruar, bejta gjë nuk shkruan. Më një herë improvizon. Pra, edhe si thush ka sarkazm mbrëmë, ka edhe thumbin mbrëmë që thumbon, por ka edhe rimin dhe humorin. Kjo është ajo aktësia e bejtës, që quhet e shpejt direkt nga populli. Bejta gjë nuk rrin rresht, bejta gjë dalin nga populli. Pra, që të bëjt në kafe, që të bëjt një darsëm, që të bëjt një grumullim shoksh, edhe bejta që ka zonë vend të shi në sofrën Shkodrane. Thonë që me humorin, ka lindë, Shkodrani ka lindur me humorin, pa, e ka talent. A shi pjesë e humorit? A mundet brezi i ri ta ketë të zhvilluar këtë formë të humorit, bejtën pak pa, me qëfar shihni? Po, si që duket ka të ri, se Shkodra ka talente pa, plët, dhe një nërto është sot është me shëbim dikun jashtë Shqipërijet, është një djalë 22 vjeç, Bali Kamina, që të bejta që të ushtë mënyrën më të përsosëm. Pra, kjo është kresia më madhe që edhe rinia të që e merë stafetën për të vazhdu e të bejtën dhe humorin në Shkodër. Ta tjetër, besoj që Tonini ka vite që merret me bejtën, apo e ka ndoshta formë të vetën, se si që thamë nuk ka diçka ja, të shkruar e ketë lindur. Ja, më shumë vite, po nuk e kam ushtru, thjesht se kena pas, si e thojnë, nështa më tjetë i fje si marrë, kena lujt i fje me këta, si e thojnë, si ti plotësh edhe, e kam në englishtu, e kam nënë si mazdoret, po tash u përforsu me shëshnje, me të në natu i tonë që një natu i tjenë, gjithë kun me djem të ri, me varzat të reja, kush do, loj-loj ambjente, shumë në shëj betën probleme, në aldra majnë që cilë e majnë filmume, normal me kanë. Kompeticionet që janë zhvilluar për bejten, duke qenë se është edhe kampion, Tonini, për vitin 2022, bëhen çdo vit dhe sa konkurent ka në përgjithësi, sa e kanë, sa njerëz e kanë interesin për të. Çdo pranverë është 12 muaj. Vendimtarja. Çdo vit, bëhet edicion mund ta shqyrtojmë në pranverë dhe në shpallet bejtexhi më mirë qytetit. Mhm. Ai dëllorohet një kupë simbolike. Nuk ka kriter moshe besoj apo jo. Jo, s'ka lidhje. Pra, kush është praçit më mirë, kush ka qit bejta më të bukura, është kjo, si thosh, që të prit. Ti pa qit bejtë do të qesh më një herë, kjo është zotësia, kjo është e bukur. Pra, vargu me rim dhe më humor. Në përgjithësi, sa pjesëmarrës ka dhe cila është grup mosha që merë më shumë pjesë? Se duat kuptoj se sa të rinjtë kanë interesin për qëmë pjesë e këtyre kompeticion. Ne kemi fillu këte, para 20 viteve, me i grup shoksh, dhe ajo e ardhe si puna e topit borës, duke rregullisur, duke ushtu, dhe si e thamon, u marë tek. Arriti shifra nga 25 vetë, në 500 vetë, mushet sala plotë. Po duhet kemi parasysh, nuk është karakteri betës, se a qimë dhe gjënë të është intelizën, në shëmë gjykon, kjo është manifestim, i kësaj si gjini artistike, nërsa beta, sate, populore, ajo është me 10 vetë, 15 vetë, 20 vetë, 50 vetë, 500, është një respekt që i bëhet sa gjini artistike, një manifestim, i gërshëtum me Frederik Noci që a gjikant, Eduard Juboni, e shumë këngëtorë të mëdhej, Agimolla. Të cilë Agimolla, të cilë janë edhe bejtaxhi, edhe këngëtorë. Pra kjo bëhet më shumë në formën e arktimit, manifestimit. Ndërsa moshat, e vetëm ajo që s'ka mosh, është humori. Se qesh edhe fëmija, qesh edhe plaku. Gjok Bata, është veteran i bejtave, aja është 88 vjeç sot. Kurse kjo Bali Kamina, më i vogli,
22 vjeç. Pra, diferenca shumë e madhe, po ti shikosh debatet që bëjnë për bejtën dhe qitë e pret, atë janë barabartë. E ka të mësuar 22 vjeçari bejtën si forma, apo e ka të lindur si pasion? A që dhëndi. Është dhëndi. Nuk ka se studion. Ka nga familja e ti që meren me këtë gjinit të humorit? Kush? Nga familja e djalit. Në fakt, edhe e ka të bëjnë. Edhe pak sa, pa ja. Se për shumë është... A dhëndi e ti e personale. Pa, është gjëshovasia. Gjëshovasia shumë i malë. Pa. Po, është dhëjtë e ka dhek. Si paradusit, si të në... Po djali ti nuk ka bejt ashi. Sish nuk është djali se babizit, që ka një ishi komtore Shqipnis, nuk ka me të ashi kimi. Por aja geni, nuk du të amohem, aja eksistan dëshira pasioni. Dhe unë e kam klasiku, se unë kam bëha dy libra, kam të rritin botim të ashi, për bejtën Shkodrane, pikrish për këtë problem, edhe unë e kam logarit subjetivizm është kë, që 75% është me të linur. Naturali mund të qujmë. 25% është me të pësume, artificiale, si Ciceroni. Që përgatitesh, her pasere. Mua më bërë i përshtypje që Tonini tha diçka pak më parë, që e kisha lënë të fjetur disi edhe nuk e kisha praktikuar. Deri në momentin që vendosë edhe ishe pjesë e kompeticionit, apo jo. Bytja është nëse ju në praktikoni këto edhe në ambjente familjare, shoqërore, pra duhet me patitë të një që në ishe në gjithë ku. Bejta gji populorë. Ka dojnë pjatë, që dhëmë na, të një, ka të përshok, apim ka i kafa, në asit ka i bejtë. Dhe unë me bojarin bashkë, me disa me që ka më në bojarë, dhe në marë të njën prevelin, sa është shumë i mirë. Dhe, po të njën i kisha të që thu që herë para kamerë, atë, nuk ishe mësu, nuk ishe komprendu me kamerën. Xhelal tha, unë i kam shumë mista, ju kam pa, ju kam ndjek një tube, në televizor, tha, do vjeve marë pjesta. Edhe për ertë parë që ka ardhë, inisiativa ju në kënë, dhe të njëni doli bejtaxhia më i mirë dhe mori kupën kampion të Argentin Shkodër në vitin 2022. 2022. Dhe të shithat, a kena prapë spektakrë që ka një nësirë të shbëgjën, dhe po prapë spektakrë. Bejta, të unë i kam pa plane, e tham, tjetërit mu më dukë, ke e tonë gjdo familje Shkodrane, so harën ropi me hangër bukë. Dhe ja, ku falemi. Më përqen të ha pajdaqe, sepse hynë në mezet leta, s'ka nevoj me pi i laqe, a njeri që qesh me bejta. Mine, ju i kytë me vesh, unë për qefit po zgjatëm, bejta tonë jetën bërë me qesh, e sfidon doktoratën. Fantastike. Do të vazhdoj edhe pak, po. Po, a kjede e bejt tjetër prapë, shiko. Po, e kuptohet që do të vazhdojnë dhe bejtë, sepse i vjen në moment. Deshta, me dollë të e që është i kuqi vezës, themra kilit, a të them? Pa tjetër që mund të thuash. Një koncert të malë, të dy estradeve, Tirana dhe Shkodra, që ishin të dy atë fuqishme në Shqipni, mërë të pjesë edhe një titulore e saj kohë, Xhelal Halili, edhe tha, e mahnishme, tha si qesin bejtat mërgi muja, gjëshovasia nuk pëshonin të qitë bejta, qitë e përtë, si e thejmë, edhe shimojnë mënës, për mënës gjithë të bejta, i thetë drejtori, që ishte shqish njësi grupit, i thetë, nuk i mojnë për mënësit, atë janë qasit, s'ka mundësi, janë qasit. Misin të thetë, e soli, që ku a kita ulinë, thetë, s'kjene sa laku, ta në banushi, mi qitë bejta të në dyve, tash moment, tha, ishte provokim, testim. Pejvër, moshit, fusha, drobullit, gjitha ne kanë lutzu pëmët, këtë janë dy artisat popullit, një krymal e një qafshtërmët. Edhe vazhdoj, botha u bina, tha, pra, dalim të thejtë bi që thoq, është improvizimi i qasit. Artist në plotë kuptimin e fjales, ka një diferencë mes bejtës që kryohet në Shkodrë, në zonën e Veriut, konkretisht, po më po them Shkodra, se ashtu të praktikojt pak më shumë, dhe në zonën e Jugut, në gjykimin të uaj? Të ashti, unë ka 25 vjetë që shkoj e vinë në Turqi. Pa. Me biznes. Të ashti në majgocen, nuk karën si. Edhe, mbjen keq, ose hobitem, si bejta kolin në Turqi. Në Siri, Alepo, edhe fjalla bejt ashtë turqisht. Pa. Bejt me thonë vjërës. Si nuk gjitha një ri me qiti bejt. 29 vjetë kam kënë ofisër. Kam shetit gjithë Shqiblinë, si nuk gjitha një të qitë bejta. Hajde në Shkodrën, në gjashtë, në që ose 5 nuk qesin bejta, a i gjashtë i nuk është Shkodrën. Nuk është Shkodrën, a i qesin bejta. Cile është vështirësia më e madhe që ka bejta në vetë vetë, zotja Lili? Vështirësia, a di qëta është këpun, bejta që e një farë, një qëra e mendonë, pra, do të qesin bejtë me kritiku një fenomen.
ose me fizionominë pa thënë agim molla është pa llam goj. Dhe agimi i qesin llam, i qesin bejtë për llam, por nuk është i metodit. Ose qyteti ka diçka që nuk shkon. Aty është puna, ja me qitë bejtë më rështu vetëm fjallë, por me pas do me thane bejtë, me pas... Pa me pas kuptim, pra ne tam që notat e humorit duhet jenë ndërë pra me kuptim. Pra edhe nuk ka hatër mete, o ti me krytë malë, o ti me qapë shtemë, o ti pa dhe më gojë, pra është po, edhe humor sarkazma, edhe është me thumë njëri tjetër. Kja është që si do të ketë një farë për mbajtër, ku të pikësënohëm. Një pyetje e fundit për zotin Halili, duke qenë se tashmë është bërë ky bashkimi si shtam e sofres shkodrane me bejten. Nga vitin në vit, si ju duket interesi për të patur të lojë? Unë ka 23 vite, Shoqata Kulturore Artistike e Huna Shkodrës, si organizojmë sofres shkodrane, si shumë kafet mala. Pra është vazhdimi traditës, që ka po të rizërë shqiptar, një agjensi tjetër, dhe ka marrën për sipër me sistemi, me kolekt që thush, me artista dhe humorista. Pra, organizatë sofrë shkodrane ka 4 vite që ahin edhe bejta. Dhe që interesimi është shumë i madhi publikut. Mani gjithmonë ka një saltë madhe, se ka shumë kërkesa nga gjithë Shqipëria për të njekë sofrë shkodrane, që që është qdo fund vitit, pra është emblem ose dorat e publikut shkodrane. Kanga dhe humori, pra ka humor e kanga. Në ka i mund që kena fitur përgatitit për humorin, për kangen. Po humori kanga, të shi është bëjë gjinja tjetër prep, edhe bejta. Por asua pra bëjë që thush një spektakl hit, emblem e fund vitit që sa është shkodrane, humori dhe bejta dhe kanga popullore që dhe shkodrane, dhe tëftuar nga trevat nërishme të Shqipëris, me përshënet sofrën shkodrane. Si si mjetë është bëjë shtatë, më vjenë shumë mirë në faqë që më ta mundur nga vitin e vit, kur është rritur, thoni. Që mund juftë e ju si televizor me bërë kronikë se unë kam 20 vjetë që kam themelua dhe dretoj grupin e bejtëve, kurse ka kalu 5 vjetë që jemi bashku. Ashtë kërse, në shekullin 16, lini konga populore shkodrane. Në shekullin 18, lini ahengo shkodrane, që është në UNESCO. Dhe duke qenë se veziri i Shkodrës, Mustafa Pash Bushatliu, në vitin 1825, kërëj grupin e parë me investimit e tia, të sasëgjive, ku përshishë këngëtar dhe bejtar, pra janë të lidhën konga me bejten. Kënojnë orkesa, këngëtar, sasëgjit, përshojnë, fillojnë bejtazhit. Këtë të radit e ne kemë sëtë. Ne kemi në program, bile i nërhyni kërëtari bashkisë e joni, Benet Beci, i nërhyni si e këni të organizume, edhe e shpjegoj Tonini, e përshëndesim ma kjo studio, i cili ka shprej gati shprejnë të në animoj në eventin e radhës, dhe a i tha të afuten kongë të si këshu, a i programi jonë në gjitha spektakët i tash, kongë, betë, edhe valzim. Kjo të shohë spektakët. Si eventi të mos jetë i mërzitshëm. Një kuriozitet, më bën një pyetje, nuk bëjnë e gabim, a i dashtino. Zoti Bujar tha, sa për qëhet beta në Shkodër, para 2 vjetës, ishte para karantinës. Beta për themu një lokal të Urabun, si e din tonë Shqipnia, filloj mbrëmja në orën 2 e gjys, dhe mëraj mas mesit në atës, 10 orë pa pëshim. Bejt kong, pa dollë, asin nga sala. Atër, cila është e a forës magjike që më mënë spektatorin 10 orë në salë mu? Përgjigja është bejta. Kjo të bronjë që të duhet, pavarësi se kanë kaluar shumë shqipit. Kështë kaluar në shumë spektakl, thjesht, nuk si të vetëm bejta, po ka kangë, si sa dhe realizohi Bojari, ka dhe bejta. Pra, si sa është rralla, këtë rralla me dëmët majnë në shodë, do të organizohem spektakl dhe bejta. Dhe më vjen mirë, unë një falendrë shumë që ishtë në vizionin e Pasdites, por mbi të gjitha edhe që po eruani këtë tradit, që pavarësisht se ka patur momente që besoj nuk ka ishe në letë për ta ruajtur, edhe për ta përcjellë brez pas brezi, ju keni vijuar me këtë tradit dhe trashëgimi që duhet quajtur për humorin shqiptar. Ju falendrë shumë që ishtë në vizionin e Pasdites, ishte shumë kënaqësi. Ta bëjmë edhe betë për mendje. Patjetër, me kënaqësi ju dëgjojmë. Mu për beta më nursusin, për fatmir mund shkoja nëna, e respektoj Vision Plus, plusin, veçanti moderatorin Brikena. Faleminderit, shumë. Ishte e kënaqësi. Do është abanova i fije, po. Jo, jo, është perfekte. Ja, se deshta me përshtat me mëllin e emisionit, por prap. Ishte e kënaqësi shumë e madhe për mua. Faleminderit, dhe për humorin që na sollët në studio. Respekte. Kënaqësi. Mirë, ne do të shkojmë në këtë moment në një hapësirë publicitare. Kthehemi vetëm pas pak me Alma Anxhon.